shkova. Tani për Balteje jam unë, por në fakt është Rovena. Dhe kur të flasë unë, zërë se po të flitë Rovena. Je gati? Ok. Rovena, mos ki frikë nga? Nga vdekja. Rovena, gruaja më e bukur në Shqipëri është? Mami im. Rovena, ti mund të jesh më e mirë se? Se vetja, çdo ditë. Rovena, në momentin që ty të thonë mos, ti? Unë bëjtë kundër të në përgjithsi. Po pse e bëjnë këtë Rovena? Se di, ndoshta kjo është karakteri im në lindje dhe formimi më ka përforcuar këtë që është mirë të dalësh në njërë kundër rrëm. Rovena, cilë është momenti që ti ke thënë vetes? Në këtë moment unë ja dola që? Ja dola që po s'qesh, edhe pse ka ndodhur shumë gjëra që mund qaja. Çfarë është paraja për ty, Rovena? Mjet për të jetuar jetën më mirë, për të njohur njerëzit më mirë, për të dashur ata që e meritojnë dhe për t'i bërë më të mirë ata që ndoshta edhe se meritojnë. Lumturia për ty është? Të jem çdo ditë e kënaqur me atë që kam. Rovena, për çfarë do më thuash mua më fal? Më fal që ndonjëherë për shkak të mos kokçarjes apo mendje lehtësisë të kam lodhur më tepër se ç'duhet, sepse mund t'i kishim zgjidhur gjërat bashkë më lehtë. Rovena, ne të dyja jemi të lumtura që? Ne të dyja jemi të lumtura që na gëzojnë dhe gjërat e vogla edhe nuk ankohemi vazhdimisht, por ankohemi rrallë. Unë jam pasqyra jote, jam më e bukur unë apo ti? Tani ne jemi dy anë të njëjtës gjë, shumë si ka bukura jemi të dy. Roven, dashuro siç? Siç di ti. Rovena, ti ke lindë për? Për ty. Ti ke lindë për mu. Do me thëmë për veten tënde. Ti ke lindë të Rovena që të shpërndash energji të mirë, që të shpërndash energji pozitive, edhe vazhdo bëje si që bënë, pa kursim, me besim edhe kur shgënjesh pastaj. Rovena, tani mund të këndosh? Unë mund të këndoj Po thuaj se gjithmonë. Të shduke mund hia jote dhe të mbetesh ti me pasqyrën dhe me numrin koreografik? Po, shduku se do këndoj një këngë që do të dedikoj ty. Me këngën Kele për mu, Rovena Dila.